Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Vetëm me pak mjalë dhe limon, receta e mrekullive që ju bën të dukeni 10 vite më të reja. Nëse të gjitha gratë kanë një gjë të përbashkët, është frika e plakjes dhe këtë mund ta kenë një nga fobitë e tyre më të mëdhaja. Duke parë shenjat e moshës, femrat përpiqen të shpëtojnë nga ky realitet i trishtuar. Plakja është e pashmangshme, por ka disa këshilla për ta vonuar ndikimin e saj në pamjen tuaj fizike, duke parandaluar kështu shfaqjen e rrullave të para në lëkurën tuaj, të cilat mund t'ju bëjnë të dukeni më të plakura nga sa mund të jeni, dhe jo vetëm. Zbuloni një maskë riparuese që do ju ndihmojë të luftoni shenjat e plakjes. Trupi ju ndryshon nga procesi i plakjes, kështu që zbardhja e lëkurës, rrudhat, pikat dhe elasticiteti i dobët janë shenja të dukshme të pleqërisë. Para se të mendoni të kujdeseni për fytyrën tuaj, duhet të jeni të vetëdijshëm për këto zakone të këqija që e dëmtojnë lëkurën tuaj. Një dietë e balancuar me produkte industriale, sheqerna dhe yndyrna, me siguri nuk do ju ndihmojë të ruani një lëkurë të bukur. Për të pasur lëkurë të bukur, do të jetë nevojshme të favorizoni fruta dhe perimet, mundësisht ato me origjinë organike. Këto përmbajnë komponime antioksiduese që rrisin rezistencën e lëkurës ndaj ndotësve dhe stresit oksidues. Proteina dhe acidet yndyrore themelore nga frutat e vajit dhe vaji i peshkut gjithashtu do duhet të konsumohen. Këto promovojnë kolagjenin dhe parandalojnë plakjen e lëkurës suaj. Por çfarë tjetër e dëmton lëkurën tuaj? Ndotja e ajrit, kujdesi papërshtatshëm i lëkurës, ekspozimi i tepërt në rreze të diellit, dietat ekstreme, mungesa e konsumimit të ujit, stresi, pirja e duanit, pirja e alkoolit në sasi të tepërt dhe gjumi i rregullt janë faktorë kryesorë që ndikojnë në shëndetin e lëkurës suaj. Kush nuk dëshiron që të duket më i ri? Ky ilaç natyral do ju ndihmojë të rifreskoni fytyrën tuaj dhe të ktheheni në kohën më pak 10 vite më të reja. Përbërësit që u duhen për këtë mask janë gjysmë limoni, një luk gjelle me mjalt. Pregatitja dhe aplikimi i kësaj recete e bëhet në këtë mënyrë. Filloni duke prer limonin për gjysmë, pastaj merrni një rën gjysmë dhe shtoni pa krip dhe mjalt mbi të. Pastaj masazhoni me të fytyrën butësisht. Mundësisht të aplikoni këtë maskë me përmbajtje para se të shkoni në shtrat. E lini të veprojë për 10 minuta. Pas kësaj, pastroni fytyrën me ujë të ngrohtë për të mbyllur poret. Lani fytyrën me ujë të ftohtë. Ju gjithashtu mund të trajtoni edhe zonat e tjera të trupit tuaj. Limoni është burim i shkëlqyer i vitaminës C, e cila është një antioksidant i rëndësishëm. Limoni ndihmon gjithashtu për të pasur lëkurën tuaj më të re dhe më të shëndetshme dhe plot shkëlqim. Lëngu i limonit është shumë i shëndetshëm, i njohur për veditë e tij antibakteriale. Ky lëng do të freskojë dhe rinojë lëkurën tuaj dhe do e ndihmojë atë kundër procesit të plakjes. Shfaqja e rrullave është pjesë natyrale e procesit biologjik të plakjes dhe çfarë duhet që të bëni nuk mund ta shmangni. Edhe pse deri më tani është besuar se rrullat shfaqen në të 30-tat e vona, sot do ju shohim të gjitha mundësitë pse vajzat e reja përdornin kremat antiplakje. Janë radikalet e lira, rrezet ultravjollcë dhe toksinat, stresi, duani, gjenetika, stili jetës e të tjera që përshpetojnë procesin ton të plakjes. Duke qenë se në fazat e para vërehet se nuk kemi nevojë për produkte të shtrenjta antiplakje dhe proceset të tilla si botox, do ju japim disa receta të maskave që kanë veprime lifting në fytyrën tuaj. Pra mund të tërheqin rrullat tuaja dhe t'i largojnë ato. Maska e mposhtshme mund të përgatiset në shtëpi me përbërës natyral, që nuk kanë asnjë efekt negativ në lëkurën tuaj, por kanë vetëm benefite. Një nga këto maska është maska me tërshër. Kjo maskë mund të zbehë pamjen e rrullave të para dhe të parandalojë shfaqjen e tyre. Dy lugë tërshëre, gjysmë filxhan a e kequmshti, një lugë gjelle me vaj ulliri, një lugë gjelle me vaj bajames. Pregatitja bëhet në këtë mënyrë. E përzjeni ajkën e qumshtit me tërshër dhe e ngrohni pak në zjarr të avashtë. Kur të shikoni që tërshëra është zbutur, shtoni vajrat, aplikoni në lëkurë dhe e lini për të paktën 20-30 minuta. Sigurohuni që të shmangni sytë dhe buzët kur të aplikoni maskën. Receta e dytë është maska me të bardhën e vezës. Për këto ju duhen ta përbërës të thjeshtë. Një lukë qaj me mjaltë, një e bardhë veze.
e përzirin derisa të formohet një pastë homogjene dhe lueni jo vetëm lëkurën e fytyrës, por edhe lëkurën e qafës. E lini të veproj për 15 minuta dhe më pas e shpëlani atë me ujtë vakët. Kjo maske jo vetëm që do ndimoj në zbehjen e pamjes të rullave, por gjithashtu mund të zvogëloj poret dhe të kuroj aknet në fytyrë dhe në qafën tuaj. Prandaj, aplikoni sa herë që të keni nevojë në mënyrë që të parandaloni këto probleme. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Rullat janë faktori më i madh që frikson pjesën më të madhe të femrave sot në botë. Edhe pse shpesh nuk e pranojnë, por rrullat fillojnë të na bezdisin sa po nisin të bëhen të dukshme, sidomos në pjesën rreth syve. Le të njihemi më tepër me to për mënyrat e parandalimit dhe reduktimit të tyre. Disa femra janë më të predispozuara të plaken më shpejt se disa të tjera. Elastina dhe kolagjeni janë dy substanca më të rëndësishme që e mbajnë lëkurën më të re. Nëse e mbroni fytyrën nga diellji, nëse nuk pini duan ose alkool, fytyra juaj do të ketë më pak rrulla dhe të duket më e re. Duhet t'i kushtoni vëmendje lëkurës përpara se të arrini të 30-tat. Të pak e vështirë në fakt të besohet se një dietë fare e lehtë do të parandaloj plakjen. Kur jeni ende moshë të re, duhet t'i kushtoni vëmendje trupit tuaj. Megjithatë, dermatologët këshillojnë që fytyra duhet trajtohet që në fillimet e adoleshencës. Diedhi nxit plakjen e lëkurës. Kjo është më së e vërtet. Këtë femrat e kuptojnë kur ai rinë të 40-tat. Kjo është mosha kur këto femra, të cilat kanë ruajtur rrezet e diellit gjithmonë në lëkurën e tyre, do të duken disa vite më të vjetra. Kremi antiplakje funksionon në disa raste. Ai mund të funksionojë falë përbërësve të tyre si vitamina A, vitamina C dhe veçanërisht vitamina E. Kremrat antirrullë ngadalsojnë procesin e plakjes së lëkurës dhe neutralizojnë efektin e dëmtues të radikaleve të lira. Ja disa nga kurat më të mira natyrale kundër rrullave në lëkurën tuaj. Në një tas përzieni një lugë gjethe me vaj cilësor ulliri, një lugë gjethe me lëng portokalli dhe dy lugë gjethe me djathë të grirë, derisa të krijohet një pastë e njëtrajtshme. E aplikoni këtë pastë në fytyrë, në qafë dhe lini të veprojë për 30 minuta. Një nga format më të thjeshta për trajtimin e çdo tipi të fytyrës është vendosja ose përdorimi drejt për drejt i frutave në lëkurë. Për lëkurën e hidratuar dhe me rrulla, frutat më të mira për të aplikuar janë kajsit, bananet dhe pjepri. Vetë ju mund të përgatisni një maske duke miksuar të gjitha këto fruta, ose thjesht nuk keni kohë dhe mund të fërkoni fytyrën me një copë pjepri ose me lëkurë kajsie. Karotat janë të e të rëndësishme për lëkurën e fytyrës suaj. Janë të pasur me vitaminën A, kanë vlerat e larta ushqyese dhe japin më shumë jetë fytyrës. Grini në rende një karot dhe aplikoni drejt për së drejti në fytyrë. E lini të veproj për 20 minuta dhe shpëlani me ujtë ngrohtë. Një metodë tjetër efikase është shpëlarja mëngjesit dhe mbrëmjes lëkurës me lëng karote. Vaj ulliri është një nga trajtimet më të mira kundër rrullave. Masazhoni fytyrën me disa pika vaj ulliri dhe do të shikoni më njëherë efektet e tij. Mjalti ëmbël në shije dhe jetik për lëkurën mund të përdoret i vetëm, por edhe i maskuar me vaj ulliri, fruta, kanele të tjera. Merrni një të verdhë verze dhe shtoni 2 pika lëng limoni. Aplikoni atë dhe lini këtë maskë në fytyrë për 20 minuta. Shpëlajeni me ujtë ngrohtë, do të shikoni që rrullat do të reduktohen si me magji. Mos harroni avokador, një frut i cili ka veti shëruese, rigjallëruese dhe ushqyese. Një nga trajtimet më të mira kundër rrullave është vezda. Aplikoni në fytyrë të bardhën e vezës pasi e keni rrahur mirë. E mbani për 15 minuta dhe më pas e shpëlani. Një tjetër metodë efektive për trajtimin e rrullave është të përzieni dy lugë gjethe me vaj ulliri dhe dy lugë me kosë, gjysmë lugë mjalt dhe gjysmë lugë me lëng limoni. Pasi të keni bërë një masë të njëtrajtshme, e përhapni në fytyrë me pambuk. E lini për rreth 10 minuta dhe më pas e shpëlani. Aplikimi vaj të arës e kokosi në fytyrë me rrulla është konsideruar nga shumë femra si një nga trajtimet më të mira në kushtet e shtëpisë, si dhe një nga trajtimet më pak shpenzime. Këshillohet të aplikoni vetëm para gjumit. Merrni një kokë rrushi e ndani në gjysëm dhe fërkoni lëkurën në fytyrën tuaj. Lerni për 20 minuta dhe më pas e shpëlani me ujtë ngrohtë. Një tjetër recetë shtëpiake është aplikimi lëngut ananasit
me mollë në fytyrë çdo ditë për 10 deri në 15 minuta. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.